Vedeți, ragazzi, ce stufulvate? Le am stricu, fit cum fine cera, e lor bărzida ci. Mir, mă, bab, mir, e tu. E tu, ca că sunet e valdesi, e na mar, bab. Poți să-ți capsa și ci de le din clasi de remer trei cicli. O, cam atë motorin me timon krahkunet me tarkë anglisë, mërbap. Ia așa! Ja, shase. Jeshe, antelat, po pse ma oqe në klem visi në reqef shë për zotit. No, Klevisi kishte probleme të rënda marë babat jenë në London. O klem vis, ajde fusu vrejra se qef shë për zotit me te që ki bo, ki në fund li gjvetin të të në vetë parë. Gjithë shoqni të të fundu që në dole, gjithë prind rritë të tu e ku të që janë, të bëshë të Amerika, direkt për shëndete speciale për sokolin e rujtë zëti shëllë e si dole. Zë ki drujt mërë bab, me gë kles mërë bab, me mërë ma me gë mërë bab. Jeshë ndelajda, me gë Këtë kles atë për me numën, këtë bëndin atë të. numën, këtë atë numën, këtë numën gë. Po më e pjesë, si e thot di, si e thot dhe pjesë më atje. A më një e si im, Elvis të shiko. Ukoli E që si kanë? të kovërës, që e të pire rënqire? Jo mërbap, që i gotë Coca-Cola mërbap. Kon kën kolë, që duhet të kon kën kolë? Mosë Rëbdi e që një... kanë për kërët të mbash u kënoj që se unë të përsa zotën me ti, sërëzit, i që kanë për zotën. Ke kej pa pëmë, unë O bo tri... kënoj që më kërët, që ka unë kërëhin YouTube me ti pot, mi fjallë ta pjesë tuja dhe kënoj që më kërët. Trit zoti shala mu bot shumë qefi që ti knoqesh, që qërë që e mirë i shala, e le zoti da pruf bare mirë kudës të shkotë që i shala, bashkë me top doshin, ju rujt zoti shala. Me krokondil mërbap. Kon krondirin lejë se qef shë për zotin e kum lidhë brom ke bachja ka 3 ditë që nuk ha bukër e qevë, se më ka ju e vdura durava, durava. Ure më ka ju e vdura durava. E vdure durama re. Ma thuja të pjesën e në Amerikë, mi fjerë për punën e qenushit. A, Qenit. shka doga atyre. Kur këllon e bjondi atyre, oj bjondi, o ta okshë qërin me gjithë rrypun të në qërë. Unë deka sotë dhe përsa zotën. Qëllëm shëmër zëtë të dhe re, e, po si re këto Amerikonët, gjithë emërin sori e kanëri? O ti drujt zoti u bëllë që të jesë, në rëmë në knoqe. Ure, në kënë morë qafre, po si re nuk i na i, o kole, po si re nuk na i kë avdura durama dhe se na morim qafre, na i ka po kondilin, nuk mund të dhe kondilin nga balta se direkt i kanë vonë si ngu në rëmëcion? Lërëm dhile, jile gjerë zërëzit, u bëshë që vjetë. O kole, qafshe për zotin e re, ka jërë që takoj konkron dilin një, e ne më thot nuk di ku me më parkasëre, se i kanë vë gjopë gjitha njëre, nuk mund parkosh do, se direkt të afot 60.000 lekshin mrena direkt dre, që bëtë shure se në bërëm qafë, oj më se bëfshi të një hajri të rinë, shalla. Edhe i ku pensioni mujtë. O që një ku pensioni mjë mujtëre, po ngele ty e res daku duret mrena kem për në të nlonë, për shqyë që nuk i kap gjona fjera për një mëte. Erëm të të kalat për ime për këtë. Po ka ki hukë që pasë zotën, ka i e ku bëhasha, ku në bëhasha? Jeb lart, ku vik në ustrim, direkt, thosh i shana për fiton së në linë benërishë, fitoj prap e vdure durama, do njëshëm a ku më bulerë? Me qa ke shku me balona? Që me më pëllonër, po shqyqyr, zotit të thuj, që morën bin qenë kletër, i hoqën gomardarit, e një a futën ditit në kom? Oje, ma përso, Elbi, më falë,
Zoti shala si duhet me lëvizi se po bi telefoni. Gjof shabit për ty, trujt zoti. Ty e familjen do dhe mërgjikant. Rëf shu falimderi, të riu t'ja galoni se po bi, e në mos shpi shumë kënë kënë kulëri. Këthi u pra, kësu pra, këthi u kësu fra ku kena në qenë mënë për para, e qikulli, janë të 4-5 kukra ne gjotë djekësi, janë 2-3-4-7-8 kile ranë qi, e ne direkt për në stëjmë rëma në gjumë. Në gënaqë, për të zotit të prej mua, më gjikat. Nika, a gjëru të këti shala. Pa që mami e të jetë, falemnerit. Falemnerit.